Përshëndetje. pas i qëndrojnë më shumë se 10 dit, 2.000 lërkë portit të dursit, a Moliva, me 2.100 tonë mbetjet të dyshuara si të rezikshme dhe toksike, më në fund është ankoruar. Ende nuk është e qartë dhe bince përse kontenjerët qëndruan ka qëko në det. Por ajo që farë kuptohet qartë në këto momente, është se procesi i marjes së ngarkesave dhe trajtimi tyre nuk po bëhet si pas standartave ndërkomtare dhe nuk po meret parasysh as një nga kërkesat e rjetit bazelit. Aktorët që po meren me mbetjet janë të gjitha instanca nën kontrolën e kryeministrit dhe kjo e vëtë totalisht në dyshim besu e shmërin dhe rezultatin e testimit. Gjithë shka po menagjohet nga policia e shtetit, nën rethim, nën kordona sigurie dhe pa transparentës nga policia më politike që ka njërë vëndin në këto vite, totalisht e varur nga porosit e urdrat e qeveris. Prokuroria e dursit nuk ka shanset shkoj deri të shefat e mëdhej në etime, për deri sa për spakun, Edi Rama thot se e ka kryuar a i vetë, është kryesa e ti. Nga anë atjetër, organi akuzës që drejtojnë këtë proces, i ka kërkuar agjensive shtetrore të bëjnë testimin pra agjensive dhe autoriteteve që varen dhe ndikohen direkt nga qeveria. Rjeti bazerit, qytetarët, opozita, ngur që zdoj gjë të bojë në syte publikut, në në monitorimin e medjave, në pranit të ekspertve në ndërkomtar dhe analiza e monstrave nga tre kontenjer me vull të dylosur, të pa dëmtuar, të bojë nga tre laborator të ndryshëm, mundësisht të vëndeve të bashkimit e Europianë krejt e kundër të apërndoth. Partia demokratike dënon këtë fsheje të së vërtetës, këtë munges transparentse dhe dorzim të procesit në duart e qeveris, e cila është e akuzuara kryesore për përfshirën në trafik ilegal në dërkomtar të mbetjeve të rezikshme. Siguria mjedisore, shëndeti dhe jetaj qytetarve janë më të rëndësishme se sa e Mirela Kumbaros, Piro Vëngut, Belinda Balukut apo Edi Ramës. Këto duhet të adinë mirë të gjithë ata që po bëhen pjesë e kësaj farse, në fshetsi. Konventa e Bazelis, ku ne aderojmë dhe është e detyrushme për zbatim, parashikon penalitetet të ashpra për qeverit e vëndëve që kryen trafik ilegal të mbetjeve të rezikshme apo toksike. Për të shpërtuar në këndëshkim, Edi Rama është gati të montoj gjithë shka, e në fund të nëzjerë se në ato mbetje mund të lajen edhe duart, mund të bëhen madje edhe filma. Ne iftojmë mediat, shoqërinë civile, qytetarët, të mos lejojnë këtë skenar të rezikshëm, që kërkon të mbuloj aferën e mbetjeve të rezikshme ose toksike, ku ministra dhe kryministri janë të përshirë.